Për herë të parë pas 13 vitesh, agjencia Fitch e ka rritur ratingun kreditor të Maqedonisë së Veriut nga BB në BB+. I gëzuar, këtë lajm doli dhe e kumtoi vetë ministri i financave Dragan Tevdovski. Tha se ky rating është arritje e madhe për vendin dhe se do të ndikojë në vendimet e investitorëve ndërkombëtar për të investuar tek ne. Duke qenë se tani rejtingu ynë kreditor është rritur, kjo do me thonë se do të ndikoj pozitivisht në vendimet e tyre për të investuar në vendin tonë. Kjo do me thonë se mund të presim investime më të mëdha, që do të hapin më shumë vende pune, do të arrisim punësimin, do të rritet eksporti, do të kemi rritje më të madhe ekonomike e kjo direkt do të ndikoj në standardin njësor të qytetarve. Përveç kësaj, nga ana tjetër, ky rating do të zvogloj harxhimet për borxhin e shtetit, me çka në të ardhmen mund të pritet kursim në kamata, tha Tevdovski. E këshilltari Ririn Tkabashi tregoj se Fitch ka theksuar se pikrisht situata e përmirësuar politike dhe përparimi në reforma janë bazë për rimëkëmbjen ekonomike. Gjithashtu vrejmë se baza rritjes është e gjerë, ku për skaj konsumit personal solid këtu është edhe rimëkëmbja investimeve vendore. E komenton edhe tregun e punës, rënjën e papunësisë. Në pjesën e politikave fiskale, Fitch gjithashtu pret deficit buxhetor thuajse të ngjajshëm me atë të Ministrisë së Financave për këtë vit dhe vitin e ardhshëm. Projeksionet për borxhin publik janë po ashtu në një vit që tregon se ministria dhe qeveria e bazojnë politikën e tyre në projeksione reale. Edrisa pushteti lëvdohet për arritje të këtilla, nga VMRO-DPMNE-ja kritikojnë për politikat ekonomike dhe financiare. Thonë se nuk mund të mbushet buxheti i shtetit me gënjeshtrat e Zaevit dhe Tevdovskit se Maqedonia po shndërrit. Mbi 500.000 qytetarë jetojnë në pragun e varfërisë, ndërsa ditën e kalojnë me një vakt ushqim, alarmojnë nga partia Mickovskit. Borxhi rritet, ekonomia është në gjendje katastrofale, realizimi i investimeve kapitale për 4 muajt e parë të 2019-s janë 90%, shkruaj nga VMRO-DPMNE-ja.